Gjatë tyre 8 viteve, në Shqipëri janë shtruar më shumë rrugë se në gjithë historinë e kombit, dhe kjo është e prekshme për çdo qytetar shqiptar. Zoti Rama trilloi se për të ardhur këtu mu desh një kohë gjatë. Ndërkohë, në fakt koha e udhëtimit nga Tirana në Peshkopi, jo vetëm është shkurtuar një orë, por sot gjysma e rrugës Arbrit ka përfunduar. Dhe kur kjo rrugë të përfundoj, distanca Tiranë-Peshkopi do të shkurtohet vetëm në një orë udhëtimi. Zoti Rama mund të jetë dashur një kohë kaq e gjatë për të shkuar në Peshkopi, sepse ai ka ndaluar rrugës për të bërë ciu-ciu, siç bën zakonisht. Zoti Rama sot theu dhe rekordin e tij personal duke bërë shpikjen më të madhe të njerëzimit. Ai shpiku makinën e kohës duke shkuar dhe duke udhëtuar lart e poshtë, poshtë e lart, nga viti 1432 e deri më sot, kur foli për regjistrimin e pronave. Në fakt, e vetmja gjë ende e paregjistruar sot në Shqipëri është fantazia e tij nga salloni i tij mavi. Plani i Zotit Rama është që të ketë një plan, sepse Zoti Rama nuk ka asgjë tjetër përveç planit për të rritur taksat. Dhe tashmë ai e ka vërtetuar që është mace e zezë për biznesin, për investitorët e huaj dhe rrjedhimisht për papunësinë në Shqipëri. Por Partia Demokratike do vazhdoj punën për të përmirësuar infrastrukturën e Shqipërisë dhe do të punojë për të ndërtuar një Shqipëri akoma dhe më të zhvilluar.